ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, sot do të ndjeni nevojën për të zbuluar gjëra të reja për njerëzit që ju rrethojnë. Këshilloheni që të mos hyni në shumë detaje të cilat mund t'ju shkaktojnë shkënjim. Në aspektin sentimental, lajme pozitive po vijnë drejt jush. Demi, gjërat janë rregull në jetën tuaj pa marr parasysh sa e madhe është kërkesa juaj për të nxituar sot. Ktheuni prapa, pushoni dhe merrni kohë për të shijuar të gjitha sukseset e fituara me vështirësi. Familja dhe miqt janë ato ku duhet të fokusoheni. Binjakët, të mëdha apo të vogla, disa nga problemet tuaja mund të diskutohen me një forum në dukje publik sot. Dhe siç pritet, të gjithë ata që njihni do të kenë këshillat e tyre në lidhje me atë që duhet të bëni. Besoni veten tuaj. Gaforrja. Ju mund të arrini një kompromis të rëndësishëm me një figurë të autoritetit sot. Disa njerëz shohin një të ardhme të shkëlqyeshme për ju dhe ata janë më të interesuar të ju sfidojnë të rriteni në potencialin tuaj. Luani, çelësi i sigurisë financiare tani nuk është të mësuar se si të fitoni më shumë para, por mësoni se si të menaxhoni më mirë ato që keni tashmë. Investoni në një këshilltar ose libër që mund t'ju mësoj ato që ju duhet të dini për menaxhimin e parave. Rishikoni situatën tuaj të kursimeve dhe buxhetin. Virgjëresha, nëse kaloni më shumë kohë mbi çështjet tuaja financiare tani, do të jeni në gjendje të ndaloni veten për të shpenzuar shumë shpejt. Kur jeni përballë një dyqani, numëroni deri në 10 para se të hapni portofolin. Peshorja, ekziston mundësia që sot të merrni kritika të shumta. Megjithatë, asnjë prej këtyre fjalëve nuk do t'ju ndikojë aq sa të ndryshoni qëndrim lidhur me një çështje të caktuar. Partneri juaj do t'ju bëjë sot të harroni çdo problem tuaj. Akrepi, bisedat emocionale mund të jenë shumë shqetësuese për ju sot, kështu që përpiquni të shmangni ato. Kjo nuk është dita për të zgjedhur ndonjë luftë. Përkundrazi, është një ditë që të gjithë energjinë tuaj ta fokusoni te harmonia. Shigjetari, rruga juaj drejt romancës mund të jetë pak e vështirë sot, por do të jetë një kënaqësi. Thjesht bëni disa ndryshime dhe mbani një qëndrim pozitiv. Ju jeni përpara disa surprizave interesante dhe aventurave të këndshme. Qëndroni me shpresë dhe të gëzuar. Britsjapi, sot do të kaloni një ditë jo shumë pozitive në aspektin sentimental. Ndonjë debat me partnerin mund të shkaktojë stres tek ju. Nëse mbani një ton të ulët dhe qëndrim konstruktiv, gjithçka do të kalojë lehtësisht. Ujori, ju mund të filloni të zbuloni disa modele në sjelljen e një miku që ju shqetësojnë. Para se të hidheni në ndonjë përfundim, merrni pak kohë për veten. Shihni nëse mund të arrini në fundin e asaj që po ndodh me këtë person. Peshqit, instiktet tuaja janë të forta tani, kështu që supozimet tuaja do të jenë shumë më të sakta se sa zakonisht. Ju duhet të keni një aftësi për të fituar njohuri mbi ato që njerëzit me të vërtetë thonë. Aplikoni këtë aftësi intuitive në karrierën tuaj dhe do të arrini një përfundim të vlefshëm që mund t'ju ndihmojë të ngjisni shkallë të tjera.